Një maratonë treditore dashurie, Dua Lipa do të martohet në rrënojat antike të Palermos. Këngëtarja shqiptare me famë botërore Dua Lipa dhe aktori britanik Callum Turner pritet të japin fund beqarisë këtë shtator në një vendin e magjepsës në Palermo, në një ceremoni luksoze që do zhvillohet si një eventet më ekskluzive të vitit. Festimet do zgjasin 3 ditë, nga 5 deri në 7 shtator, në ikonikën Villa Igiea, hotelin me pamje mahnitëse nga deti, ku çifti ka organizuar darka gala dhe festa private larg syrit të publikut. Në përgatitje sekrete është përfshirë dhe stilistja legjendare Donatella Versace, pasi fustani i nusurisë pritet të mbajë firmën e famshme Versace. Sipas raportimeve, në dasmë mund të marrin pjesë ikonat muzikës, Elton John, një nga miqtë më të afërt të çiftit. Historia e dashurisë mes Dua Lipës dhe Callum Turner nisi të përflitej në vitin 2024, ndërsa tashmë duket se po kurzohet me një po romantike mu në zemër të Sicilisë.